Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë për një net prej netëve thot unë u ngrita edhe mora avdes edhe fala namaz sa mujta. Pastaj thot pak pushova sepse pak u lodha duke bo ibadet se i ka fal namaz, fjala është për namaz nate këtu, saqë ju kanë ejt kamt, ju kanë ajt kamt. Herë pas here këta. Nuk do me thonë që edhe na do qashtu, patjetër, po edhe na me u mundu, qoftë edhe me pak rekate, me bo namaz nate, të paktën me na regjistru Allahu Teala në regjistrin e atyne që falin namaz nate. Edhe po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj pushova, masi që u lodha pak, do të edhe duke nejt m'u paraqit Allahu tebareke ve teala në pamjen e tij madhështore, në pamjen e tij të papërshkrueshme. Edhe më tha ja Muhammed, Allahu ju ka paraqit edhe i ka thonë, o Muhammed, thuaj, Allahumme inni es'eluke hubbek, o Allah, unë e kërkoj kënë, unë e kërkoj dashnin tënd. Allahu tash po e mëson kënë, pejgamberin alayhi salatu wasalam qysh me u lut, me thonë, Allahumme inni es'eluke hubbek. Wa hubba men yuhibbuk. O Allah, ma mundëso unë me arrit kanë dashnin tane. Edhe, o Allah, ma mundëso me arrit dashnin e atyre që ty të duan.